Enia, ka nisur seanca për ish kryeministrin dhe çfarë zhvillime shpriten sot? Përshëndetje Ledeva, deri prej orës 15:00 duhet të ketë nisur seanca gjyqësore e lajmëruar nga GKKO pas shtyrjes prej 5 orës që u bë gjatë paraditës për shkak se avokatet e reja të caktuara kryesisht pas largimit me kërkesë të SPAK të avokatit Artan Simoni ditën e djeshme, konkretisht avokateve Rabia Senalia dhe Jaldiz Kastratit, të cilat janë paraqitur pak para orës 15:00 në gjykat, besohet që të ketë nisur kjo seancë ku këto avokate duhet të bëjnë një mbrojtje efektive të ish-kryeministrit Sali Berisha, ndërkohë që e lidhur me këtë proces është edhe kërkesa që dy avokatet e zotit Berisha, avokatet Genzio Kutaj dhe Sakul Mëngjezi, kanë depozituar po ditën e sotme rreth orës 9:45 minuta në sekretarinë e gjykatës së posaçme, që ka të bëjë me kërkesën e paralajmëruar më herët prej tyre, atë të përjashtimit nga kjo çështje të gjyqtares Irena Gjoka. Nuk dihet nëse gjatë këtyre momenteve gjykata është shprehur apo jo lidhur me këtë vendimarrje, pasi ajo është shqyrtuar nga një gjyqtare tjetër, e konkretisht nga gjyqtarja Flora Haredina, e cila duhet të vendosin nëse do të pranohet apo jo kjo kërkesë e avokatëve me prokurë të posaçme të zotit Berisha. Pasi në rast se kjo kërkesë do të rrëzohet, automatikisht seanca e parashikuar për të zhvilluar në orën 15:00 mund të zhvillohet për patur një vendim përfundimtar, po në rast se kërkesa e avokatëve të zotit Berisha do të pranohet, automatikisht kjo kërkesë nuk mund të shqyrtohet nga gjyqtare Irena Gjoka, që në fakt ka marrë në masën e mungesë ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, por duhet të jetë një proces tjetër, ai i shortimit të një gjyqtari tjetër që të shqyrtojë kërkesën e prokurorisë së posaçme për vlerësimin e kushteve të masës së sigurimit të lëshuar në mungesë për zotin Berisha, atë të detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore, por edhe për ndalim dalje jashtë vendit. Eni, kur mund ta ketë një vendim për kërkesën e mbrojtjes së ish-kryeministrit për përjashtimin e gjyqtares? Në fakt, ne kemi arritur të konfirmojmë gjatë paraditës që gjyqtarja Flora Haredinaj do ta shqyrtonte brenda ditës së sotme, por nuk dihet se sa mund mund të kërkoj deri në një vendimarrje të tillë. Megjithatë, siç e thash edhe pak më parë Ledio, kjo vendimarrje e gjyqtares Flora Haredinaj lidhur me kërkesën e avokatëve me prokurë të posaçme të zotit Berisha është e lidhur ngushtësisht me këtë seancë të nisur në orën 15:00, pasi në rast se do të pranohet kërkesa kjo gjyqtare, pra Irena Gjoka, e cila është akuzuar edhe publikisht nga vetë zoti Berisha, nuk mund të shqyrtoj këtë seancë, por do duhet të jetë një gjyqtar ose gjyqtari tjetër e cila të vlerësoj kërkesën e prokurorisë së posaçme, e konkretisht të prokurorëve Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj, të cilët kanë qenë të pranishëm gjatë gjithë këtyre ditëve në këtë seancë. Nga ana tjetër, për të mos u zgjatur, por mund t'ju them që gjatë ditës djeshme ka patur edhe shumë avokatë të tjerë, kryesisht të cilët i janë kërkuar të merren nga gjykata, por që nuk kanë pranuar, po themi, të bëhen pjesë e këtij procesi. Disa prej tyre kanë patur edhe argumente të cilët kanë qenë të planifikuar me seancat të tjera gjyqësore gjatë ditës së sotme për të mbërritur më pas tek emrat e dy avokateve të tjera kryesisht, të cilat u paraqiten sot në gjykat, Rabie Cenalia dhe Jaldiz Kastrati. Të falenderoj jeni për gjitha informacionet.